Top 20 Christian Songs. 20 hitet më të mira të muzikës së krishterë vijnë për ju çdo fundjavë në valët e Radio Emanuel. Top 20. Dëgjo muzikë, jeto një jetë me frymësim. Rikthehemi në studio, miq, vazhdojmë të jemi së bashku drejt për së drejti në valët e Radio Emanuel në programin Muzik Plus dhe në fakt sikurse e prezantova dhe në hyrje të puntatës së ditës së sotme, në këtë moment në studio janë bashkuar të ftuarat për sot, mësuese Parasqevi Dimoshi dhe Aleksandra Biba, nxënëse pranë shkollës së mesme Sheqeras. Përshëndetje, mirë se keni ardhur. Përshëndetje. Kënaqësi ke lati jemi gjithmonë në studion tuaj. Faleminderit shumë për ftesën. Edhe për hapësirën që na lejoni. Edhe për mua shumë kënaqësi, edhe në fakt mbi gjitha të prezantoj projekte të tilla, punë të cilat ndoshta në pamje të parë unë në dorë, për gjithë ata që ndoshta mund të më shohin përmes videos që ne kemi, kam në dorë një libër shumë të veçantë, të punuar me shumë dashuri, me shumë përkushtim, por edhe ndoshta një libër ndryshe nga ata librat që kemi parë deri më tani, sepse ka qenë një bashkëpunim shumë i veçantë midis jush, si mësuese, por edhe Aleksandra si nxënëse, e cila ka një dorë shumë të mirë në pikturë, dhe patjetër ajo mund të tregoj më tepër detaje mbi këtë libër, Antikiteti të dashurosh mes tragjedish. Si lindi ideja për këtë projekt të lëndës së letërsisë dhe më pas për të shndruar në një libër të plot? Mund të më tregoni pak fillesat? Po e nisun atëre. Libri në fakt nuk kishte fare ide për të lindur si libër. Lindi thjesht në punë e sipër. Ishte një ditë e zakonshme mësimi, në të cilin ne na duhej të shpjegon, mua më duhet të shpjegoja në fakt për sa i përket letërsisë së Antikitetit, me të cilën nxënësit njihen që në programet e klasës së 10. Dhe gjatë bisedës dhe duke folur, Aleksias me sa duket i undes ajo shkëndia e frymëzimit, dhe të nesërmen pasi unë kisha shpjeguar një orë mësimi nga Antikiteti, Iliadën në mos gaboj, Aleksia vjen dhe si plotësim të detyrës së shtëpisë kishte sjellë edhe një skicë të punuar me dorë të lirë, të cilën ne e kemi pjesë të librit. Dhe tek ajo skicë Aleksia kishte paraqitur të dyja kampet e luftës që ndodhin atje brenda në vepër. Nga një anë grekët, akejt, dhe nga anën tjetër trojanët. Kur e pash në fillim fare, u çudita, nuk e prisja, me thënë drejtën. Mirë, po ishte një punë që nuk mund të kalonte pa u vënë re dhe pa u vlerësuar në një farë mënyre. Kërkova nga Aleksia që të më sillte përsëri diçka tjetër dhe vajza nuk nguroi. Për herë dhe në çdo orë mësimi që ne punonim, ajo subjektin e çdo këngë që ne punonim, ajo e sillte të skicuar sipas mënyrës së vet, sipas imagjinatës së vet. Ishte shumë kënaqësi. Ti kisha ato skica në përduar. Edhe krejt papritur, na lindi ideja që jo ta krijonim, të formonim një libër të mirëfillt. Lindi fillimisht ideja për të krijuar një libër me skica. Të kishim vetëm skica, vetëm skicimet. Aleksia i dha goxha dorë në fakt ides, dhe pastaj me punë e sipër, gjithmonë një skicë e re, pastaj një tjetër dhe pastaj një tjetër, ideja u plotësua aq mirë dhe ju kopsit aq mirë idesë të projektit, sa ne tham pse të mos e nxjerrim vërtet në një libër të mirëfillt të gjithë pjesën e letërsisë antike që nxënësit studiojnë në klasat e 10-ta. Njihen me Antikitetin dhe ne e kemi marrë në librin ton, në libërthin, do thosha. Në librin ton kemi marrë letërsinë antike që nga lindja e vet, që nga fillesat e veta, kemi marrë epokat në të cilat ajo është zhvilluar, 2-3 karakteristika për secilën epokë, pastaj qëndrojmë tek mitet, tek miti i Euridikës dhe i Orfeut, pastaj kemi hyrë tek poezia, tek lirikat e Antikitetit me Safon përfaqësuese, kemi shkuar pastaj me analizë dhe skicim të Iliadës, kemi qëndruar pastaj edhe në teatrin antik grek tek
Prometeu edhe tek Medea. Janë vepra patjetër. Nuk mundeshim pikërisht. Janë vepra të cilat janë shumë aktuale, por që nuk mund të kishim lënë pa kaluar, sepse antikiteti, të paktën në syrin tim të mësueses të letërsisë, është themeli, është baza, është agu. Dhe di se sa rëndësi mësueset e letërsisë vazhdojnë të japin kësaj periudhe edhe për gjatë orëve të mësimit, Aq më tepër që janë tema të cilat u japin krah fëmijëve dhe mundësi për t'u shprehur dhe për të folur rreth tyre pa vështirësi. Domethënë secili e koncepton në mënyrën e vet. Besoj që në rolin e mësueses në këto tema nxënësit i njihnin në një tjetër dimension. Është e vërtetë. Sepse shprehin më shumë nga ajo që ata ndoshta kanë shprehur për gjatë temave të tjera. Duket në fakt sikur flasim për një lloj letërsie të vjetër, antike, por kur i marrin pastaj dhe i prekin nga afër veprat, u duket e pabesueshme atyre se sa aktuale janë edhe dhe sot. Domethënë në për veprat e antikitetit ku ti trajton tema si tirania apo hakmarrja apo ata çuditen se si ende vazhdojnë edhe sot e kësaj dite të qëndrojnë këto tema dhe të jenë shumë aktuale edhe në ditët e sotme. Në vërtet. Më trego pak, Aleksia, si nisi? Çfarë të shtyu më tepër? Me sa më mend kemi pasur një detyrë shtëpie që ishte shkrimi i Iliadës, po. Dhe marr fletorin time dhe ulem aty dhe kisha një orë që po mendoja çfarë të shkruaj, se zakonisht mbaroj shpejt, por sado që shkruaja nuk e pasyroja dot fiks ashtu siç mendoja unë, dhe thash prit ta shkruaj një herë dhe pastaj do ta vizatoj, siç mendoj unë. Nuk e mendova fare që do sillte gjithë këtë libër ose gjithë këtë projekt. Ishte thjesht një vizatim që unë ta plotësoja më mirë detyrën time dhe tregoja se si unë e pasyroja ose e përfituroja më mirë Iliadën. Dhe në një tjetër formë, sikurse ne jemi shprehur, jemi mësuar me shkrim ose duke folur, por ti në një tjetër mënyrë. Po, sigurisht ishte diçka që seriozisht nuk e prisja, nuk mendoja që do shkonte kaq shumë dhe ja çojmë mësuese Evës dhe thot prit thot, unë dua që ti të ma bësh gjithë Iliadën në këtë mënyrë. Thonë, okay, në rregull. Isha e lumtur që mund të bëja diçka të tillë dhe nga Iliada avancoj më shumë, shkoj tek Prometeu, tek Medea dhe tek shumë të tjerë dhe u kthye në këtë. Mirë, dakor. E kuptoj që ndoshta nuk e prisnje që të merrte këtë lloj dimensioni, thjesht një punim, por më trego pak për veten, ti ke talent në pikturë apo në skicime, e ndjek ndoshta një kurs, si lindi? Ja, unë kam ndjekur asnjëherë në një kurs, domethënë, por e kam pasur gjithmonë qejf, që kur kam qenë e vogël, vizatoja kudo, por kisha kohë që nuk e kisha lënë, nuk pikturoja më, se thosha, hajde më. Por pastaj thjesht mësuesja ishte ajo që më motivoi, sepse kishte shumë kohë pa bërë gjëra në shkollë. Asnjëri nuk e dinte që unë t'i bëja këtë. Ishte thjesht një surprizuan të gjithë. Po, asnjëri nuk e dinte që unë të bëja këtë. Ishte një talent i fshehur. Por që zbuloi në ato momente. Vetëm diçka që e bëja në shtëpi pa treguar asnjëri nuk e dinte këtë. Në fakt, ju e përmendët, zgjodhët temat e antikitetit për shkak edhe të orës mësimore, sipas planit dhe projekteve që ju kishit, por keni menduar që të sillni periudha të tjera në të njëjtën formë? Unë po. Ka qenë një plan. Në të unë sigurisht ishte në fillim një plan që nëse kjo shkon mirë, mund të vazhdojmë diçka tjetër dhe më shumë dhe do të isha shumë e lumtur ta vazhdoj diçka tjetër. Aleksandra, më trego pak si e përfiturove botën e antikitetit gjatë realizimit të vizatimeve dhe ndoshta cili ishte personazhi apo momenti që të dha më tepër atë frymëzimin edhe atë nxitjen për të vazhduar. Unë botën e antikitetit e kam përfituar gjithmonë një botë magjike, plot me mite, plot me luftëtar, shumë të mrekullueshme. Një personazh nuk mund të zgjedhë një, me të drejtën, sepse secili më frymëzonte në mënyrën e vet, në mënyrën se si ata të gjithë kishin vështirësitë e tyre dhe si përballonin ato. Por ama kam pasur një moment gjatë punës, ishte ai momenti kur bëja një skicë dhe tregoja mësuesë Evës dhe shkonte dhe thoshte unë e di që ti këtë e bën më mirë. Dhe në atë moment shumë njerëz mund ta merrnin kështu që të zhgënjeshin. Unë atë e merja për më shumë frymëzohesha, thosha nuk duhet ta zhgënjej kësaj radhe dhe bëja. Doje të jepni më të mirë nga vetja, gjithmonë edhe më tepër. Kur më thoshte ashtu, domethënë skicat e tjera dilnin akoma më të mira.
Si ka qenë ai procesi punës, më trego pak, ë? Ka pasur momente kur ti mblidhja ato copat e letrës dhe në kors? Ose cila ndoshta të ka bërë punën më të vështirë? Cila skicë, edhe cila mund të ketë qenë më e lehtë për të realizuar? Më e lehta, do të them që ishte skica e parë, sepse ishte fare natyrshme, pa të qëllimin, e kuptoj. Nuk ishte asnjë kërkesë, kurse më e vështira mbaj mend ka qenë dy skica specifike, njërin që e kam bërë një 3-4 herë. 3-4 herë nuk janë shumë. Në atë moment që punonte Aleksia ishte vërtet. Në atë moment ishte. E kam bërë shumë herë. Më shumë themi, dhe një tjetër që ka qenë duhet ishte Koloseu dhe Athina më duket poshtë, me sa mbaj mend. Po, dhe ishte një pjesë që të dyja kishim mendime të ndryshme dhe derisa i bashkuam të dyja mendimet tona, mezi po merreshim vesh dhe ishte një pjesë shumë e vështirë. Na duhej të krijonim një skic për të treguar trashëgimin greko-romake, në fakt. Edhe për të treguar që romakët vërtet ishin pushtues të Greqisë, por nuk erdhën si pushtues të mirëfillt. Ata vërtet pushtuan, por çuditërisht u treguan të zgjuar, do thosha unë, ajsa të mos prishnin dhe të mos shkatronin absolutisht asnjë gjë nga ajo çka gjetën në Athinë. Dhe tek skica që Aleksia ka sjell, ishte ideja që ne të krijonim në rrënjët e një peme të lulëzuar, të krijonim Akropolin, dhe mbi rrënjët e Akropolit të jepnim lulëzimin e të gjithë periudhës romake pastaj. Shumë e bukur. Edhe ideja, patjetër. Po, prandaj jemi përpjekur që ta nxjerrim si një pemë, është përpjekur Aleksia, unë me fjalë, Aleksia me skic, të dyja me armët të tona. Dhe prandaj ndoshta Aleksia i dukej pak e vështirë, i vinte e vështirë sepse unë kërkoja që rrënjët të ishin Akropol, degët, lulet, gjithet të ishin Kolose. Nuk është e thjeshtë them unë për të bërë ose për të kapur ideja e dikujt që e ka në kokë dhe për të hedhur pastaj në shumë e vështirë në letër. Po me sa duket na ka realizuar bashkëpunimi me qenë se jemi te kjo pjesë, si ishte bashkëpunimi mes jush si mësuese, nxënëse, dhe besoj që ka qenë përtej kësaj marrëdhënieje gjatë gjithë projektit. A pati ndoshta sfida, momente që ju kanë surprizuar? Surpriza ime më e madhe, me të drejtën ishte sa mirë ne bashkëpunonim të dyja, se nuk e prisja që bashkëpunimi jon të ishte kaq i mirë dhe kaq i thjeshtë. Se kishim ato momente tona ku nuk na përputhshin idetë që mund të quheshin se sfida, por të dyja gjithmonë komunikonim dhe kishim një pikë arrimin të dyja njësoj, dhe kjo ishte surpriza ime më e madhe. Suksesi. Po që kishim të dyja të njëjtat ide, ishim si njëjti person. Për mua në fakt ka qenë e thjeshtë për të punuar me Aleksian, sepse ka qenë nxënëse që ma blinte iden. Do të thënë unë ajo filloi të më njihte shumë mirë në mënyrën se si unë punoj. Dhe filloi që mjafton që unë ta kisha si ide, thjesht ta shikoja skicën që Aleksia sillte dhe thoshte mirë se do e provoj edhe një herë, lere se do e provoj edhe një herë. Edhe shtonte pastaj element. Kuptohet që udhëheqja ime ka qenë e vazhdueshme gjatë gjithë kohës dhe jemi përpjekur shumë që të nxjerrim gjërat të mira, po them, dhe me vlerë. Unë do ta quaj një ndër bashkëpunimet më të suksesshme që kam patur me nxënësit e mi. Pa diskutim që patjetër ka lënë gjurmë. Ka lënë gjurmë, po. Sa kohë ju mori si projekt? Ushtri, po thuajse në gjatë gjithë vitit shkollor, po flasim, diku te 7-8 muaj, përfshi pastaj edhe kohën që u desh për të dalë në votim, për të dalë numri i SBN-s dhe të tjerat me radhë. Po që ishte, në fakt, nuk është se e ngutëm që të dilte shpejt. Morëm kohën tonë, sepse dhe Aleksia ka impenjimet e veta nxënëse, normale nuk do të merrej vetëm me skicimet e letërsisë. Kishte edhe lëndët e tjera për cilat duhet të angazhohej dhe të studionte, por që në asnjë moment nuk na, ose të paktën mua, po besoj dhe Aleksias, nuk na ka shkuar në mend të heqim dorë. Kishte vështirësi, kishte momente kur nuk e gjenim dot çfarë po i mungonte, kishte momente ku kishim nevojë për ndihmë të jashtme, edhe ato momente kishte dhe i kemi patur dhe edhe me që e përmende Eva, cilët kanë qenë ndoshta personat e tjerë apo
aktorët e tjerë të cilët ju kanë mbështetur në realizimin e këtij projekti? Pa diskutim, unë pata lirshmëri, po them, për realizimin e projektit, qoftë edhe në aspektin e shkollës, u la lirshmëria për realizimin e tij, por edhe faktorët e jashtëm mua nuk do më vinte mirë të mos i përmendni, unë do ta përmend patjetër Mikeshën time Anxhelën, mësuesen. Më ka dhënë vërtet shumë dorë dhe na ka dhënë shumë ide për mënyrën se si mund ta organizonim apo se si mund ta bënim, ta përsosnim, ta sillnim edhe më të mirë. Shiko, kur punon sidomos me projekte të tilla, mendimi im është që është shumë i rëndësishëm syri i jashtëm. Po. Sepse ti vetë përfshihesh te projekti, përfshihesh te puna, përfshihesh te fjalat, te skica e të tjera me radhë. Mirëpo, një sy i jashtëm është i domosdoshëm, mendoj unë, për ta parë shumë gjëra të tjera. Për ta parë më objektivisht, sepse subjektiviteti të merr atje në përditshmëri, ti fillon edhe thua e bëra edhe këtë dhe ndoshta ke haruar edhe disa gjëra që mund të jenë shumë patjetër. Një sy i jashtëm të ndihmon shumë edhe të përsosësh, po ndoshta edhe të ndryshosh në një element që nuk qëndron patjetër. Aleksia, ka qenë kopertina piktura e parë? Unë tashmë kam librin në duar për gjithë atë. Një pjesë që është brenda librit, fillimi i Iliadës, më sa më mend, me kalin e Trojës, me 2 kampet. Dhe ja, kjo ka qenë skica e parë. Vazhdon edhe nga faqja tjetër. Ushtria greke. Ka qenë e para fare që edhe që ka erdhur natyrshëm, po. Që i ka ardhur si ide fillestare. Po ajo ishte e para fare. Edhe që, siç thash, më e lehta nga të gjitha për mua. Sepse erdhi shumë natyrshëm. Megjithatë mua më duhet ta them edhe këtë, Aleksia pa diskutim ka një talent të në skicimin e ideve të veta, por mua shumë më ka pëlqyer Aleksia dhe shumë më pëlqen fakti që Aleksia në skicimin e portreteve ka një talent të jashtëzakonshëm. Domethënë, nëse ka ndonjë pikë të fortë në talentin e vet, ai është pikërisht skicimi i portreteve. I ka portretizuar të gjithë autorët e antikitetit, të paktën këta që kemi marrë në shqyrtim ne, veprën tonë, Safo. Dhe të mendosh që janë të gjitha me dorë të lirë, janë vërtet për të admiruar punë nxënësish dhe ke një talent vërtet për të vlerësuar edhe pse jo, për të zhvilluar më tepër, cilin ne do të flasim edhe pas pak për të zbuluar ndoshta se cilat janë edhe dëshirat, synimet, planet e tua në të ardhmen dhe në aspektin profesional dhe ku e sheh veten më tepër. Por në këto momente do të shkëputemi për të ndjekur një hapësirë të shkurtër muzikore, rikthehemi vetëm pas pak me të ftuarat në studio. Është marrëzi e di
së tënde, I këndoj dashuri së tënde, I këndoj dashuri së tënde, I këndoj dashuri së tënde. Rikthehemi në studio, vazhdojmë të jemi së bashku në programin Muzik Plus në një bisedë në ditën e sotme me mësuese Evën, më lejo të drejtojmë kështu, edhe me Aleksian, nxënëse e shkollës së mesme në Sheqeras. Janë duke ndarë më tepër detaje nga një projekt shumë I veçantë, shumë interesant. Në fakt nuk më ka ndodhur të prezantoj projekte të tilla, patjetër aktivitete nga më të ndryshmet, por është diçka shumë e bukur mbi të gjitha që do t'i shërbej edhe brezave të ardhshëm, sepse do të mbetet aty në bibliotekën e shkollës suaj, por edhe në shkollat e tjera me të cilët ju keni bashkëpunuar. Për gjithë ata që ndoshta sapo kanë hapur radion, libri përmban edhe analizë të veprave të përpunuara nga ju si mësuese udhëheqëse, por edhe ato skicimet realizuara sipas temave përkatëse nga Aleksia. Si u ndërthur puna artistike me atë letrare për të krijuar kështu një material të plot? Shiko, Kela, ne mësuesit e letërsisë ndonjëherë jemi të detyruar që t'i përmbahemi shumë planit dhe nuk na lejohet që të dalim përtej analizës që kërkon vepra. Mirë po, unë mendoj që për një mësues letërsie është shumë e vështirë për t'u përmbajtur. Edhe ndonjëherë, edhe vetë, sidomos kur kam patur klasën e Aleksias, edhe vetë e shikja që doja të shpresha, t'ju jepja fëmijëve më shumë për ato vepra, t'ju tregoja shumë më tepër se sa të shpërmban libri dhe të tjera. E thjeshtër që t'i futesh fëmijët të thuash që mjafton t'i thoshe lexo veprën edhe. Po duhet ta kuptojmë edhe kohën në të cilën flasim, kështu që e mirë kuptojmë këtë pjesë. Dhe pa diskutim që pjesa e analizës së veprës lindi jo vetëm si material plotësues, po lindi edhe si nevojë për t'u shprehur, për ta thënë atë që unë të paktën mendoja shumë për këto vepra. Atë që doja ta thosha në analizë, atë që doja të dilte përtej analizës që bëhet në shkollë për këto vepra. Lidhur patjetër edhe me aktualitetin, edhe po pa diskutim për ta lidhur me aktualitetin, po edhe për t'ju dhënë dorë fëmijëve për ta konceptuar në botën e tyre, edhe për t'ju dhënë dorë për ta sjell sipas mënyrës së vet. Ne jo pa qëllim, gjatë në faqet e librit kemi lënë vende bosh në të cilat janë vetëm disa vija boshe. Ato janë lënë në mënyrë që nxënësi pasi ta marrë dhe ta lexojë, jo vetëm nxënësi, jo kushdo, se tani po themi nxënësi nga që doli projekt shkollor, por kushdo që mund ta marrë ta lexojë, nëse ka një pyetje, nëse ka një ide, mund ta shënojë dhe ta mbajë atje për shënimet e veta apo për ta ngritur si diskutimi. Ka plot tema të cilat antikiteti ta jep dorën për t'i ngritur në çështje diskutimi. Absolut. Përderisa është letërsi, edhe besoj që ide që vijnë jo vetëm nga mësuesi, por shumë për aq më tepër nga vetë nxënësit, jo vetëm nga mësuesi. Dhe nuk është, domethënë, nuk ishte punë që ishte bërë më përpara, ishte punë e lindur, ashtu siç Aleksia si erdhi ideja për skicën, mua më erdhi menjëherë mundësia, po them, për ta shprehur interpretimin tim brenda kësaj pune. U dha mundësia, u puqën shumë mirë skicat me shpjegimin, me interpretimin tim, se nuk është shpjegim në fakt, është thjesht një interpretim im individual, se letërsia s'mund të ketë vetëm një shpjegim, dhe aq më tepër vetëm një interpretim. Edhe sidomos antikiteti. Aq më tepër antikiteti. Sa më shumë lexues ka, aq më shumë interpretime do të ketë. Vërtet. Dhe për këtë arsye, u puqën mirë interpretimi im me skicat e Aleksias ose me imagjinatën që pati Aleksia për ta sjell veprën, dhe na u duk punë mirë, na u duk se shkonte mirë dhe na u duk se shkoi mirë deri në fund. Kështu që ishte më tepër një lloj kënaqësie sesa një lloj si punë. Si punë, nuk ishte punë në fakt. Ishte një lloj kënaqësie fiks për të sjell diçka të bukur në dorën tonë, po edhe në dorën e nxënësve, për bibliotekën e shkollës, edhe për bibliotekat e shkollave të cilat patën rastin për ta patur në
Edhe në ambientet e veta. Do të shtosh diçka Aleksia? Po, sigurisht. Po. Një tjetër domethënë ndërthurje e punës mund të ishte fakti që ne kur po punonim, kur ta marrë një nxënës në dorë këtë librin, a do ta di se për çfarë bëhet fjalë, sepse siç e dim veprat që ne kemi marrë, si për shembull Iliada, Prometeu, dhe veprat tjera, janë vepra që jo çdo nxënës i ka lexuar, dhe ata që kanë lexuar ka shumë veta që nuk i kanë kuptuar si vepra, prandaj ne kemi bërë edhe shpjegimin në anë të saj që kur e merr dikush në dorë, në rast se nuk e ka lexuar veprën në fillim, ta kuptojë një herë shpjegimin dhe pastaj të shkojë edhe anën artistike për ta plotësuar atë. Edhe më pas të sjellë edhe atë mendimin e vet, ashtu sikurse Eva e prezantoi. Në fakt vendosët që libri të mos dalë në shitje, por të shpërndahet në shkolla si një material ndihmës për nxënësit, për mësuesit, pse jo? Po. Çfarë mesazhi dëshironi të përcjellni nxënësve dhe mësuesve në këtë rast për nisma të tilla? Përse zgjodhët këtë formë për ta prezantuar? Ishte në fakt kjo pjesa e shpërndarjes dhe jo e shitjes në librari ishte më tepër vendimi imi, ta themi këtë. Ishte më tepër vendimi imi. Nuk u nis ideja për të nxjerrë një libër që do të dalë në shitje. Po. Rishtazi. Ishte një ide për të dalë apo për të krijuar një punë që do të na vinte në ndihmë ne, do të tregonte punën tonë dhe pastaj pse jo mund ta përdornin edhe klasat e tjera në vijim. Nuk patëm idenë që të kishim diçka fitimprurse prej librit. Ishte thjesht kënaqësia jonë dhe në fundit ishte edhe një provë, se është e para, i pari projekt që ne nxjerrim jashtë mureve të shkollës, po them deri në këtë lloj kufiri. Prandaj vendosëm që libri të mos jetë nëpër librari, po kudo që kemi patur mundësinë nëpër shkolla të tjera të zyrës sonë arsimore, patjetër që e kemi dhuruar me shumë dëshirë dhe me shumë dashuri për të gjithë nxënësit. Nuk e di, është një punë e bërë me shumë dëshirë, është një punë e bërë me shumë pasion, qoftë nga Aleksia, qoftë nga unë, dhe unë do thoja që edhe diku në libër e kam përmendur, më duket, pasioni qoftë në aspektin kulturor, është ai i cili krijon modelin. Edhe më vjen shumë mirë që e përmend këtë sot për një punë të bërë prej meje dhe prej nxënësime, sepse pa diskutim është një po themi, le ta themi edhe këtë me modesti, do e themi. Është një model që është i këndshëm për të ndjekur. Më tepër në kuadrin e bashkëpunimit flasa, se sa nuk është vështirë sot besoj për të botuar një libër. Jo, kushdo mund ta bëj. Po fakti që ky libër ka këtë lloj bashkëpunimi midis mësuesit dhe nxënësit, pa diskutim që përbën një lloj modeli dhe mua më pëlqen shumë që ti më shoj kësaj gjëje që bashkëpunimi midis brezash sjell gjithmonë gjëra të mira dhe sjell gjithmonë po them gjëra efikase, gjëra të cilat do t'ju vlejnë edhe shkollave, edhe brezave të ardhshëm, edhe të rinjve të sotëm. Edhe kjo tregon mbi gjitha marrëdhënie në ditët e sotme midis mësuesit dhe nxënësit, që ndryshe nga vite më parë. Le të themi që janë shkrirë disi ato kufite, barierat që me mësuesin nuk mundemi dot të flasim apo nuk mundemi dot t'i tregojmë etj me radhë. Ne jetojmë në një epokë tani dhe në një kohë në të cilën mua nuk më duket e gabuar të kesh një bashkëpunim me nxënësit apo të nxjerrësh punëra të mira me nxënësit, qoftë edhe duke ulur me ta si miku i tyre, jo vetëm në nivelin e mësuesit. Unë jam mësuesja tani, do bëni çfarë të them. Sepse patjetër në këtë rast mund të zbulosh shumë më tepër prej tyre. Aq më tepër. Ashtu si rasti Aleksis. Kur ke raste po të tilla që ke të bësh me vërtet me talente, them që është më mirë rruga e bashkëpunimit se sa e të treguarit të rrugës. Nxënësit pastaj e gjejnë vetë rrugën, po thjesht mësuesi mund të jetë edhe një udhëheqës shumë i mirë, po themi. Ne e përmendëm edhe pak kur ishim në kohën e publicitetit, unë thash Aleksia përveç
projektet që kemi punuar bashk, ka bërë edhe shumë projekte të tjera të cilat kanë mbetur brenda shkollës sonë. Po. Ka bërë skicime, domethënë pothuajse në të gjitha faqet e shkollës gjendet Dora e Aleksias me skicimet e veta. Domethënë është një mënyrë shumë e mirë edhe për t'i treguar aftësitë e tyre, po edhe për t'ju dhënë zë talenteve që lindin tek fëmijët. Kjo është shumë e rëndësishme. Mund të them shumë hapur që pam se se e vënu nuk do isha fare këtu sot, nuk do e dinte njeri që unë mund të bëj atë çfarë bëj. Ajo ishte ajo që më motivonte çdo ditë që më thoshte ti mund ta bësh këtë, do ta bësh këtë. Nuk Edhe e shumë e rëndësishme kur një person ka edhe shpreh me vendosmëria të Besim. besimin që ka tek ty, për atë talentin, aftësinë që ke. Po, sepse kishte edhe raste ku unë nuk i besoja vetes, thosha, mund ta bëj këtë dhe më steva, thoshte, ti mund ta bësh, do ta Edhe bësh, nga ana do ta tjetër ti marrosh. përpiqesh të mos ta zhgënjesh sikur se ti e the më parë, të japësh Në atë rast maksimumin. frymëzohesha dhe sta ti jepja më të mirën në çdo rast. Aleksia, më trego pak, ka ndikuar ky projekt në mënyrën se si e sheh letërsinë, artin dhe atë ka orientuar ndoshta drejt atyre dëshirave, ëndrave që ti ke për të ardhmen. Më trego pak më tepër se ku e sheh veten pas mbarimit të gjimnazit. Sigurisht ky projekt ka ndikuar, më ka bërë që të shoh artin dhe letërsinë si dy pjesë që plotësojnë njëra tjetrën. Unë sapo mbylla vitin e dytë në shkollën Shoqeras, vitin tjetër jam në vitin e tretë dhe që vitin e parë ku filluam me këto skicat e kam pasur në mendjen time që e dija çfarë do të bëja, e dija që do kishte një gjë lidhje me artet, por edhe me landë domethënë eksakte me matematikën, me fizikën, sepse surprizisht i kam shumë qef, sepse ka shumë njerëz që kanë shumë inat dhe kam ditur gjithmonë që I do shohin të ndarë kështu, ose Po. në artet në letërsia ose tek shkencat Po, eksakte. këtë më thonë gjithmonë, por unë i kam qef shumë të dyja dhe kam parë gjithmonë veten tek inxhinieria, tek arkitektura, tek çdo gjë që mund t'i bashkonte këto dyja bashkë. Domethënë është diçka që unë e dua shumë për të ardhmen time dhe shpresoj që ta realizoj. Po punoj shumë që ta realizoj këtë. Dhe uroj vërtet ta realizosh këtë edhe shumë më tepër për t'u surprizuar nga vetja, sigurisht në rastin që ne jemi duke prezantuar. Nëse do të kishit mundësinë të realizonit ndoshta një projekt të dytë, unë e preka pak më parë, po duket se nuk mora një përgjigje konkrete. Cilën periudhë të letërsisë apo të historisë do të zgjidhnit? Dhe ndoshta pse? Unë, për veten time, nëse të kisha rastin të realizoj një projekt të dytë si ky, do të zgjidhja padyshim periudhën e romantizmit. Është një nga periudhat e mia më të preferuara të letërsisë, që kam shumë qejf, që ka sjell disa nga librat e mi të preferuar në jetë dhe më pëlqen shumë fakti se si vjen në qendër, domethënë imagjinatën dhe krijimtarinë, dhe do më duke shumë interesante që unë të përshkruaja, domethënë në mënyrën time me skica personazhe të ndryshme, ndjenjat e tyre, veprat romantike të ndryshme, do më duke shumë interesante sepse lën shumë vend për imagjinat. Duket se ke filluar edhe ti mendosh si mund t'i sjellësh, Po. ndoshta ndonjërin që ke më të preferuar. Kam shumë vepra, domethënë të preferuara, por Hugoja ka një vend të veçantë në zemrën time. Kam një nga autorët e mi të preferuar, dhe mos Të Mjerët ose Katedrala e Parisit. I kam shumë qejf si libra, i kam lexuar Ti disa herë. mendosh në mënyrën e skicimit? Po, dhe ri dhe mendoj ndonjëherë, sepse i kishim edhe detyrë para pak kohësh në letërsi dhe isha në shtëpi duke i varë, duke u përpjekur të sillja sipas mendjes time sa më shumë. Sipas imagjinatës patjetër dhe interpretimit tënd. E ka vënë përpara Aleksia, po sa duket. Po patjetër unë e ka menduar, po nuk e di, mbase impenjimet e përditshmërisë, na shtyn për pak më vonë, ndoshta. Po patjetër nëse do të na jepej mundësia, unë me kënaqësi do ta punoja edhe një periudhë tjetër letërsie. Mbase jo te romantizmi, Ku do të zgjidhje? unë do shkoja një çik më tutje në kohë. Do preferoja shumë, do më pëlqente shumë simbolizmi. Më pëlqen Franca, por shumë simbolike. Më pëlqen shumë Baudelaire me lulet e së keqes. Aleksias, do të duhet një çik punë, po tani s'kam çfarë të bëj. Ka simbolizmi ka një vend të veçantë. Dhe do më pëlqente shumë që të mos mbeteshim vetëm tek letërsia e huaj. Ne kemi simbolistë shumë të mirë edhe në letërsinë shqipe, kemi Lazgushën që e kemi mbret. Do ishte fantastike Kështu që vërtet. do më pëlqente shumë të sillja vargjet e Lazgushit në skic.
interesante do të ishte. Nuk e di as ta imagjinoj se si, kështu që ishin. Unë vetëm një fjalë janë dua dhe shumë nis. lirik, shumë e ndjerë, po mua do më pëlqente shumë. Ose ndoshta nga që simbolizmi si duket është pak për mua është pak më shumë letërsi. Letërsia, sipas mendimit tim, duhet të flasë shumë nëpërmjet simbolit. Duhet të thotë shumë gjëra nëpërmjet detajit. Edhe ndoshta për këtë arsye më pëlqen simbolizmi më tepër. Por që do edhe romantizmin, pa diskutim se tash po të jetë për mua gjithë periudhat Po, nuk e vjen jam kundër. Por diçka që vërtet e ke për zemër dhe që më pëlqen shumë që të dëshiron. qëndrojmë edhe tek simbolizmi, më duket një periudhë që ja vlen të kapet edhe të trajtohet. Se nga ndonjëherë duket kështu si i frikshëm ose si i vështirë ose le të sjellim një mënyrë të më përmes skicimit, po, për këtë disa isha duke thënë. zënës apo. Ne mund të sjellim një mënyrë tjetër, një përqasje tjetër ndaj kësaj rrymë letrare, kështu që nuk do ta lëm jashtë lojë romantizmin, Aleksia, katedralen e Parisit do ta bëjmë tani. U pa. Jo, Se ja vlen, pa jo për çë. Po edhe simbolizmin tim tani, të lutem. nuk i ndajmë dot të dyja, të lutem shumë tani. Duke Do të qenë jetë kënaqësi. Po, duke qenë se ne po mbrim edhe në fund të bisedës sonë në studio, ndoshta një mesazh të fundit për gjithë ata që janë duke na ndjekur. Aleksia, unë do doja një mesazh nga ty për gjithë bashkëpunëtarët e tu. Çfarë do t'ju thoje? Do të Qoftë edhe nga kjo eksperiencë që ke realizuar me mësuese Eva. do ju thoja që asnjëherë mos kem frikë të ndjekin ëndrat e tyre, asnjëherë mos i dyshojnë aftësitë e tyre dhe gjithmonë të vazhdojnë dhe të punojnë, sepse nëse unë do kisha dyshuar veten, nuk do isha këtu sot, nuk do flisja sot. Dhe prandaj ju them bashkëpunëtarëve të mi që të punojnë sa më shumë, të mos e dyshojnë kur veten, sepse një ditë edhe projektet e tyre mund të marrin një formë kaq të madhe. Në vërtet. Suksesi është shumë punë, edhe pak talent. Kështu që unë nuk jam shumë pro zhvillimit të talenteve dhe dhënjes zë të tyre. I mëshoj shumë këtij fakti. Dua shumë që ata nxënës të cilët kanë një pasion të vetin, qoftë ky dhe i fshehur, të kenë guximin ta shprehin dhe ta thonë, dhe të mos ndihen të ndrydhur apo të mos ndihen në faj apo pse po e sjell unë në këtë formë, këtë detyrë. Mua më pëlqen shumë që t'ju jap zë të rinjve. Dua shumë që ata zëri i tyre të dëgjohet. Kanë shumë për të thënë të rinjt tanë. E vlerësoj vërtet shumë dhe ju falenderoj që ishit sot në studion e Faleminderit. programit Music Plus. Pse jo për të përcjellë mesazhe të tilla, jo vetëm një punë, një projekt i cili u realizua me sukses, doli shumë bukur, por mbi gjitha për të përcjellë mesazhe shumë të rëndësishme për gjithë të rinjt, për gjithë bashkëpunëtarët e tu Aleksia, por edhe për mënyrën se si erdhi ky bashkëpunim, për mënyrën se si një mësuese bashkëpunon me nxënësin apo nxënësen e vet, sepse është shumë e rëndësishme. Sidomos në kohën në cilën ne jetojmë për të thyer gjithë ato bariera që ndoshta kemi pasur vite më parë. E vërtet është kjo, shumë e vërtet. Ka të bëjë shumë me raportin që vendosim midis mësuesit edhe midis nxënësit. Ju uroj shumë suksese dhe Shumë bashkëpunime të tjera, faleminderit. pse jo? Kënaqësi shumë e madhe të ishim Kënaqësi në edhe për studio. mua. Faleminderit. Unë ju uroj një ditë mbar në vazhdim. Ne këtu përfundojmë bisedën në studio me të ftuarat e ditës së sotme, por bashkë miq do të vazhdojmë të ridëgjohemi vetëm pas pak, me njërin pas hapësirës muzikore.